Mandatari Partii Socialiste ne-a dhe shtatë. Organizator ne-a dhe njëshin. Po të tonë, kështë. Ta shi, probleme dhe tua që këti si shtetë ne po e t'jojmë. Po në radhë parë, unë t'ja do të urojë misardhje në këto 6 fshatra mizdoqare të cilat janë fshatra më të bujtra, fshatra pontore dhe gjitha. Për këte ju falderojmë. Ta shi, unë kam 3 çështje kryesore. Njërën e kam, hap personal. Kam një vajzë me 2 universitete. 2 herë të konkuruar për mësuse. Në Vlorë vend të dytë, në Fier vend të parë dhe gjikundi nuk i gjendet asë në një vend. Kur vete pyet, atje thonë, në qinë po dhafos e shti, qilat janë këta njërës, ka rigja, që nga ti, dhe diri ati është e këti popli. Nëse jetë akord, apo shetë akord? Jo, jo, jam shumë dakord. Se mund jetë jem gabim. Pse? Ne kemi bërë një ndryshim që është, besoj unë, rrënjësor. Deri dje, a bëhesh e mësus, a rrije do të mësus, a mbaje do të vendin të shkolla ku ishe, apo të nesërmen të vinte mandata që hik në një shkollë tjetër, e vendoste partia, miku, paraja. Deri dje. Sot ka ndryshuar rrënjësisht. Nuk po them që është bërë perfekt, po ka ndryshuar rinjësisht. Pse? Sot nuk e heq dot një mësues nga puna se do ti. Ti thua qohu tani ti, ik. Sot nuk e merr dot një mësues në punë se do ti. Mund t'i japë para sa të doj, nuk e merr dot në punë. Flas për gjithë trupën mësimore që është stabil. Nuk flas për një pjesë të trupës që është me kontratë të përkohshme, me lëvizje këtu atje, se në atë pjesë kemi probleme. Në atë pjesë ka korrupsion. Pik. Po në gjithë pjesën tjetër, që është 95% e sistemit, ne kemi garantuar këtë gjë. Mësuesve që rrinin dhe prisnin me vite, si mund të ketë qenë dhe vajza jote, dhe që nuk e gjenin kur mundësin të futeshin në punë. Pse? Si e i partisë, skemik, smjep aq lek sa dua, ne ju kemi krijuar mundësin që çdo vit të futen në provim, të marrin pikët, dhe në çdo rajon të Shqipërisë kemi klasifikimin e mësuesve sipas lëndëve, dhe drejtoritë arsimore janë të detyruara dhe monitorohen, ti referohen klasifikimit. Ndërsa për vajzën tënde, thjesht do marë emrin, do të verifikoj. Dhe në qofë se vajza jote ka drejt, kush nuk e ka futur vajzën tënde, do i ki ajon, apo aji nga puna, dhe të shkoj vajza jote në vëndati, apo të saj. Qofë se vajza jote s'ka drejt, atërë, s'ka drejt. Fëmijët jo gjithmonë kanë të drejt.